Do të mbrojmë me forcën e fuqishme të armëve, ka qenë reagimi i Koresë së Veriut në përgjigje të vendosjes së grupit goditës të Marinës Amerikane në gadishullin korean. Ministria e Jashtme koreane, e cituar nga Agjencia Shtetërore e Lajmeve KCNA, e cilësoi këtë lëvizje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës si një lëvizje të pamatur për pushtim dhe se situata ka kaluar në një fazë serioze. Ne bëjmë me përgjegjësi shëbat për pasojat katastrofike të shkaktuara nga veprimet e saj të egra. Republika Demokratike Popullore e Koresë së Veriut është e gatshme të reagojë në çdo mënyrë lufte që do shëbaja, thuhet në deklaratën e ministrit të jashtëm korean, cituar nga Agjencia Shtetërore e Lajmeve. Komanda amerikane e paqësorit tha se vendosja e grupit goditës të Marinës në gadishullin korean, ku janë duke kryer ushtrimet përbashkëta me Marinën e Koresë së Jugut, ka për qëllim ruajtjen e gatishmërisë në rajon. Ana tjetër, presidenti amerikan Donald Trump deklaroi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të përgatitura për të vepruar të vetme për të marrë me kërcënimin bërthamor që vjen nga Korea e Veriut. Situata mes vendeve duket e tensionuar dhe deklaratat e presidentit Trump janë të ngjashme me ato të bëra prej tij përpara sulmit me raketa në Siri.